Tani, ju punoni bashkë, punoni po, si familje? Po, ne pothuajse kem trashëgimi këto. Baba merret me rujtjen e viçave. Baba e nisi punën? Po. Kush e nisi këtë punë? Baba ka nisë punën. Ti e nise? Unë veç që s'më ka falë Zoti në lopë, se në gjithë jem po me to. Gjithë, gjithë. Kej bëj lije unë me to jem po. I du, si familjen që i du, që aty i du dhe lopët. I do sa babai? I du shumë. Edhe ti? Jo, ky ma shumë i don. Më shumë? Më shumë Po djali? Si mesatarisht. Mesatarisht. Domethënë ti do ta lësh këtë Jo, punë apo? I don, i don. I do, i do dhe ai. Jo, i don. Po, si më the, po Jo, nuk i e don. deshe, the nuk bëhet. Ashtu, po s'e deshte me zemër, nuk bëhet. Nuk bëhet, se këto janë me shpirt edhe këto. Duhesh me pas përkushtim shumë të madh, duhesh me pas përkujdesje shumë të madhe, me pas vëmendje shumë të madhe te to. Se me gjatë gjalla është pak ma problem, po falë Zotit i, i dojmi kogja fort edhe po shkon mirë, po shkon mirë.